أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريمي تكون الله تمدروار باچا مشير الله تلوتيت متميرا نشوفش بمحمد صلى الله عليه وسلم مي فامينة تي شوك تي دي تجيت هتا تسيرت كان ديكون ديكين دي دوت وشدين تان ديكين روغن تيرت دين ديتن اجيكيمت Falënderojmë Allahun e madhuar i cili na bëri pasues të kësaj feje nga mëshira e zemrës. Themi falënderimet të takon ti o Zot, s'ka të falëndëruar dhe të adhuruar tjetër me merit për posteje, paqja mëshira e Allahut, lutjet më të mira, më të sinqerta dhe më të përzemërta qofshin mbi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, mësuesin e kësaj feje, çka do të qëllojë kësaj ligjërate është prej mëshirave të Allahut dhe çka do të gabojë është prej shejtanit dhe prej meje. Dhe të ndëruar, ndonjëherë gjatë përgjithjes ligjëratave kam cekë edhe këtë më herët. Tentojmë që të marim dhe një temë të cilën të tjetë më e dobishme për momentin. Më thonë se ka temat të cilët ndoshta, më thonë shpejt gjemati i kanë dëgju, shpejt njerëzit i kanë dëgju, ose ju ka ratë të lexojmë për to, por ndë njëherë kena, më thonë, disa tematika të cilët ndoshta ma pak trajtohen, ndërsa ne, si besimtar me të vërtet, kena nevoj për ta. Dhe ajo që kam dashur të ndaj sonte me ju, është një temë e cila është, dhe me thonë, ka të bojë me një edukat profetike. Është edukat profetike dhe edukat të cilën e kanë bartu dhe të gjithë ata të cilët i kanë, dhe me thonë, i kanë pasuar profetet prej, dhe me thonë, shokve të tyre dhe të gjithë ata të cilët kanë ardhur, ato të cilët kanë ardhur më pas. Dhe ajo, dhe me thonë, si temë, apo si edukat ka qenë arsye e ngritjes së tyre, ndash në aspektin individual, po edhe në aspektin, dhe me thonë, shoqëror si shoqëri. Ajo është bartja përgjithsis. Dhe me thonë, bartja përgjithsis është, dhe me thonë, një mirësi e të cilën, dhe me thonë, në natyrshmërinë e tij duhet ta ketë çdo njeri. Por Islami se si feje ka nxitur tepër ata dhe ka përmendur tepër. Dhe për këtë shok të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam kanë qenë njerëz, domethënë përgjithësi që kanë pasur përgjithësi, domethënë para Islamit, por me ardhin e Islamit ndjenja e përgjithësisë tek ta është rritur tepër dhe është vërtetur dukshëm. Me dhatë nëse shihni shokët e pejgamberit, si kështu ka qenë Abubekri, Omeri, Uthmani, Aliu, Saadi, dhe me thonë madhi, cilën dush për pejgamberëve, do të shefni se njënën e ka marë përgjithsi, ka qu pejgamberi s.a.s. ambasador në Jemen, këtë jetën e ka qu pejgamberi s.a.s. në Medine, këtë jetën e ka shku, dhe me thonë, me grupin e muslimanve që kanë bo hijret në Abisini, këtë jetëri është, dhe me thonë, Ebu Bekri me njëherë është aktivizu dhe, dhe me thonë, ka vepru, në përhapje të Islamit, momentin kur e ka kuptu, apo kur e ka pranu Islamin. Pra, lexojmë historinë e gjeneratave të para, do të shikni se çdo njeri prej sahabeve ka pas përgjegjësinë e vet, dhe çdo besimtare ka pas përgjegjësinë e vet, dhe gratë kanë pas përgjegjësinë e tyre, dhe Islami ka dhënë tepër, do të thonë tepër rëndësi. Të bartësh një përgjegjësi nënkupton të ballafaqohesh me diçka e cila realisht është çështja jote, është çështja e cila të takon ty, është përgjegjësia jote, dhe si e tillë ne, do të thonë, si e tillë, dhe me thonë, duhet të abartim dhe ne do të përgjigjemi para Allahut subhanahu wa ta'ala për të njëjtën. Do të përgjigjemi para Allahut subhanahu wa ta'ala për të njëjtën. Dhe me thonë, të mos pritosh, që se e kuptan se diçka është përgjigjësia jote, nuk bën të pritosh. Dhe nuk do në bohesh, dhe me thonë, që të presësh. Janë kafshët, mos flasim për njerëzit, janë kafshët të cilët bartim përgjigjësi. E shifni për shembull lopa e ka bart një përgjegjësi, ajo është prodhimi i qumshtit. Deveja bart një përgjegjësi, ka qumshtin, ka bartjen e ngarkesës e cila e bëhet në shërbim të pronarit të saj, dhe më thonë shfrytëzohet për udhtim e kështu me radhë. Ka një farlloj përgjegjësie të cilën ajo e bart në kurrizjen e saj. Ndërsa fatkeqësisht, atësh edhe kjo arsye për zgjedhjen së temës, kemi sot shumë njerëz të cilët ndoshta do të thonë edhe besimtar, por edhe si shoqërinë përgjegjësi që i ikin përgjegjësive dhe nuk dëshirojnë që të bartin, në më thonë që bartin përgjegjësi. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala e ka të regu se përgjegjësia është llojeve të ndryshme. Ka të regu Allah subhanahu wa ta'ala se kjo përgjegjësi, pra bartja e përgjegjësis, është emanet në supet e njerëzit. Allah subhanahu wa ta'ala thot, inna aradhuna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Ne ja kena dhën emanetin.
Ja kena, du me thonë, ngarkuar emanetin, që është ngarkim i kuj, i përgjithësisë së njeriut, të cilën, du me thonë, se kam panu qejt dhe toka, thot dhe Allah s'pana tala, thot këtë përgjithësi, pra përgjithësin e bartjes e fesë dhe, du me thonë, dhënien e hakut dhe obligimeve që kena ndajsaj e ka bartë kusht, njeriu, si që ka përmenë Allah s'pana tala në surë të Ahzab, ajeti 72. Andaj vëzë, Allahu e ka cilësuar këtë me çka? Me emanet, si që do të shifni cilësimet e ndryshme të cilët i kanë ardhë, në thonë, i kanë ardhë bajtjes e përgjithësis në me thonë në Kur'an. Shumë njerës shef sot të cilët jetojnë në varfëri, jetojnë në vuajtje, jetojnë në probleme, jetojnë në shqetësime, jetojnë në sëmundje. Dhe jo rallëherë, arsye për këtë problematik është kush? Është mosbartja e përgjithësisë të cilën ky person duhet ta bëjë. Është mosbartja e përgjithësisë që ky njeri, domethënë duhet ta bëjë. Çka thot? Është bëjë jeta e vështirë, nuk ka punë, nuk ka zgjidhje, këtu ka krizë, këtu ka kështu. Domethënë e bën mosbartja e përgjithësisë e bën njeriun që të mbetet në atë vuajtjen të cilën ekziston, ndash në aspektin shëndetësor, ndash në atë aspektin ekonomik, ndash në atë aspektin e dijes, ndash aspektin e, do të them, e punës e kështu me radhë, ndash aspektin e familjes, ndash aspektin e fesë e kështu me radhë, dhe e bën atë që çdo herë ta hudh kënd fajin tek të tjerët, ta hudh fajin të tjerëve, ndërsa çka të bën vetë ta luan viktimën. Dhe kjo si dukuri është shumë e përhapur tek ne. Njerëzit janë shumë të aftë ta aktrojnë viktimën, ndërsa përgjithësit ja hudhin çdo herë tjetër kujt. Asnjëherë nuk thot unë kam fajin, asnjëherë nuk del, do të thon para pasqyrës dhe mi thon vetes ti, ti e ke fajin për gjendën në cilën ti je. Ti ke fajin për vuajtjen të cilën ti jeton, ti e fajin për gjendën ekonomike të cilën ti je, ti ke fajin për gjendën fetare të cilën ti je. Pse ka mundësia e tjetrit të jetë më mirë, ndërsa ti nuk je? Pse ka mundësia e tjetrit të gjen, ndërsa ti nuk gjen? Pse ka mundësia e tjetrit të jetë në vend më të mirë fetar, ndërsa ti nuk je? Dhe çdo herë kur njeriu i ik përgjithësisë, të cilën, domethënë me të cilën duhet të ngarkohet, e bën atë që ta luan rolin e viktimës dhe të mbetet, domethënë të mbetet i dështuar. Dhe për këtë e din Abdullah ibn Mesudi, është transmetuar nga ai se ka thonë, unë urrej ta shoh një njerëz i cili nuk bën asgjë. As për dunja e as për ahiret. E kjo ka qenë tek gjeneratat e para dhe zër. Ato nuk kanë detur kot, ato nuk kanë humbur ku. Ti kur lexon për Ibn Kaimin, kur flet për vlerën e kohës, kur flet se me pas mundësi mi ble dikuj nga koha, pse e kanë thonë këtë? Pse ato kanë bartë shumë përgjithësi? Ato kanë bërë shumë përgjithësi, pa marë parasysh llojin, dash aspektin e punës, dash aspektin e përgjithësisë familjare, dash aspektin e përgjithësisë edukative, dash aspektin e përgjithësisë fetare, dash aspekt, domethënë kanë bërë shumë përgjithësi në veti. Dhe realizimi të gjitha këtyre përgjithësive është dashur çka? Për atë është dashur kohë. Ndërsa sot çka? Në Ramazan thotë dal pak të hup vakt. Jashtë Ramazanit thotë dal të hupi vaktin. Çka ke bërë që ta e hupi vaktin? Si mundet kjo? Si ka njerëzit, si ka në kohë për të humbur? Ose rrinë në shtëpi gjithë ditën, nuk bën kur gjallë produktive, nuk del, nuk lëviz, nuk shtyr, në me thonë, disa njerëz mendojnë se do të vjen dikush edhe ka me të shty ty që me shku ti për para. Vëzën, që se ne nuk kena bartur përgjithsinë e të kalumes, nuk i bartin përgjithsinë e tashmes, ne s'munden a me ndërtu të ardhme. A më në që se jenë nga ata të cilët kena bartin përgjithsi, atëherë do të kena të letë ndërtimin e të ardhmes tonë, do të jena një hapë ma afer. Sa ma shumë ne levizim, sa ma shumë ne mundohemi, sa ma shumë ne tentujmë, ne jena një hapë ma afer suksesit, ne jena një hapë ma afer qëlimit, ne jena hapë ma afer, në me thonë, ndryshimit, ne jena një hapë ma afer ati synimit tonë jetësor të cilën e kena. A më në që se ne presim, se ndryshimi do të na vjen sikur se mrekulli dhe Allah subhanahu wa taala nga kjo gjendje do të na bën një gjendje komplet ndryshe, mos sa presim diçka të tillë, sepse gjendja jon nuk ndryshohet nëse ne nuk e bëjmë ndryshimin e saj. Pra, s'ka mundësi me ndryshuar nën çose zbartim përgjithësi. Nuk ka mundësi me përparuna nëse nuk bartim përgjithësi. Bartja përgjithësisë
është qelësi i suksesit. Bartja përgjithsis është mbyllje derës së vuajtjes dhe probleme dhe kështu më radh. Dhe këtë thëmë në gjdo aspekt të jetës, jo vetëm në aspektin fetar. E ki po, ne dëshirojmë që njerëzit flasin mirë për neve, njerëzit kur të na japin diçka të na garantojnë për ta, njerëzit kur të na japin një punëtor të na garantojnë për atë, ndërsa ne s'jena të gatshëm të garantojnë për veten tonë, ne s'jena të gatshëm t'i thënë dikujt, ej, merrem se unë të garantoj se e kryj punën. Sepse ne se kryjmë punën. Ne nuk e kryjmë punën. Andaj, dëshira që dikush neve me na dha, ti shkon në telefon me marrë kërkon garancion aka. Ndërsa i ty të merë punëtor ose përgjegjës ose diçka, dhe ti si i gatë që më garantu për vetën tonë. Si, jena, do me thonë, me qëfar piket moralit, ose do me thonë, me qëfar ftyre, si shtotë në gjuhën populore, kena mundësi ne që tjerve të kërkojnë a përgjegjësi, nërsa vetë nuk bartim asë një loj përgjegjësie. Andaj, gjdo tentim i largimit nga përgjegjësia, është dështim i vetë njeriut. Kërkush se bartë përgjithsin të ande. Kërkush nuk e bartë përgjithsin të ande. Kërkush në ditën e gjikimit nuk ka me dhonë përgjithsi për përgjithsin ti që e ke pasë. Pa marë parasysh a e prind, pa marë parasysh a e babë, pa marë parasysh a e përgjithës për familjen, pa marë parasysh a e fmi, pa marë parasysh a e nanë, pa marë parasysh a e punëtor, pa marë parasysh a e përgjithës. Ti ke me dhonë përgjithsi për përgjithsin të ande. Dhe mos mbartja e përgjithsis, është përgjithsin veti. Ti, si prind, është dashtë me bajt disa përgjithsia, dhe ti, si ke bajtur ato, ke më përgjith për Allah, subhanallahu. Ka ke më përgjith për Allah, subhanallahu. Dhe kjo, vëzër, në gjdo aspekt, në dashtë përgjithsin fetare, po edhe përgjithsin, du me thonë, edukative, po edhe përgjithsin ekonomike, po edhe përgjithsin shoqërorë, du me thonë, të gjitha këto, njerëzit do të pyetën para Allahut, para Allahut subhanahu wa taala. Andaj Allahu i ka lënë njerëzit lirë. Allahu i ka lënë njerëzit lirë dhe i ka lënë që vetë njeriu të jetë autor i jetës së tij. Ti ai që bën regjinë jetës tënde me përjashtime, do të thonë, të cilat i ka caktuar kufit Allahu subhanahu wa taala. Amë ti ai i cili nëse don rrin në shtëpi, nëse don del punon. Ti ai nëse don qohësh namaz natën, që se do një rrasë gjumë. Ti ajë që në të se do në del namaz sabat me gjemat, ti ajë që se do në flenë. Kush të banë këtë skenarin e ditës tënde, jetës tënde? Kush është ajë cili e mbush librin tënë për të cilën, me të cilën do të dalim dhe do të në lexohet në ditën e gjikimit? Jena vetë ne, vëllezër. Andaj ka rëndësi. Andaj duhet bartin përgjithësi. Andaj duhet theme i kjo më takon mu dhe unë duhet ta kryj këtë. Duhet ta kryj këtë, në me thonë pikë këtë dunja, që kur dalë para Allah subhanahu wa taala, tijem, në me thonë, gata të cilët do të kalojnë letë përgjithsin para Allahut, subhanahu wa ta'ala. Dhe duke pasu parasysh përgjithsin dhe se çdo njeri bartë përgjithsin, kanë ardhur shumë tekste shëriatike të cilët e kanë përmendur përgjithsin, por jo vetëm me një kontekst, e kanë përmendur me kontekstet ndryshme. Për të një dhonë të kupton njeriu se kjo është shumë rëndësi dhe e dyta çka? Se kjo ka përgjithsi. Për këtë e para, thamë se çka? Allah e ka përmendur në kontekstin e emanetit. Në kontekstin e emanetit. Dhe dini, një prej cilësive të munafikve çka është? Se mban emanetin të cilën duhet ta mban. Ndaj mos bartja përgjithsive të cilët duhet i bartë njëriu, është pjesë e mos mbajtjes së emanetit. Allah subhanahu wa taala e ka quajtur çka? Mosbatjen e përgjithsisë e ka quajtur tradhti, siç ka përmend në suratul Anfal ajeti 27. Thot Allah subhanahu wa taala: "Ya ayyuhalladhina amanu, la takhunu Allah, la takhunu Allah." O ju që keni besu, mos e tradhtoni Allahun subhanahu wa taala wa rasulahu dhe të dërguarin e tij, wa takhunu amanatikum, dhe ta tradhtoni emanetin, përgjithsinë të cilën ju e keni. Pra, mos mbajtja përgjithsis të cilën duhet të bajt njëriu, që sot, dhe me thane, kena shumë problematike, së shumica njerëzve se din që ka duhet me pas përgjithsi, është prind se din që ka përgjithsi, është nan se din që ka përgjithsi, është besimtar se din që ka përgjithsi, është punon me një punë se din që ka përgjithsi, dhe
tek Allahu subhanahu wa taala mos mbartja e kësaj përgjegjësie ç'a quhet? Quhet tradhti. Thot mos e tradhtoni Allahun dhe pejgamberin sa ose mos e tradhtoni emanetin. Po premtim përgjegjësinë të cilën ju duhet ta bartni. Allahu subhanahu wa taala ka treguar se njeriu si tërsi mban përgjegjësi, por edhe gjymtyrët e tij, një nga një, janë mbartëse të përgjegjësive. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Thot me të vërtet, dëgjimi, shikimi, zemra e njeriu, për të gjitha këto do të jepet çka? Do të jepet përgjigje. Sepse ato kanë pasur ndonjë përgjegjësi, se dikush thotë si e kuptojmë këto se kanë pasur përgjegjësi. A njeri i cili, do me thonë, shkon në punë dhe ka sot ditë pushimit. A ka drejt, mi thonë, përgjegjësi, pse si që me punu? Ska drejt, apo? Se sot e ka pushim. Do me thonë, sot nuk ka, çka? Ska përgjegjësi. Dhe gjymtyrët, të mos kishin pas përgjegjësi në veten e tyre, si kishte pyet Allahu subhanahu wa taala për dëgjimin, për shikimin, për, dhe me thonë, dora shka ka vepru, kama shka vepru. Po pse këto bartin përgjegjësi, atëherë kanë më pyet para Allahu subhanahu wa taala. Njeriu pse pyetet para Allahu subhanahu wa taala? Pse këtë dunja ka bartur përgjegjësi, ose është dashtur të bart përgjegjësi. Dhe pasi që është dashtur të bart, kanë më pyet para Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala njëjtë ka thonë në suratul Nahl ajeti 93, ka tregu se veprat tuaja janë përgjegjësia juaj dhe për këtë do të pyetni, thot Allahu subhanahu wa taala, "Wala tusaluna amma kuntum ta'malun", dhe ju do të pyeteni për çka? Për atë se ne keni vepruar. Veprat tona, përgjegjësi ku janë? Kush duhet mbart edhe me ligj, domethënë sheriatik, po edhe me ligj, domethënë tash njerëzor të cilën domethënë implementojnë to vendet të cilës se kanë ligjin sheriatik. Përgjegjësinë e veprave ku ja bartin? Autori të veprës. Pse? Pse është përgjegjësia e tij. Andaj ne duhet kujtojmë vëzër se para Allahu subhanahu wa taala kena përgjegjësi të mëdha, të cilat ne duhet kohë pas kohë të kujtojmë. Dhe do të pyetemi para Allahu subhanahu wa taala për të njëjtat. Allahu subhanahu wa taala tregon prej tash i qaset me një kënd tjetër. Por na ka tregoj për veprat, na tregoj se është premtim që cilëson besimin e besimtarit dhe e lunga nga cilësitë e munafikut, na tregoj se çdo gjymtyr pyetemi për atë, na tregoj se mos ruajtja përgjegjësive, mos mbajtja e tyne është tradhti, tash na tregon Allahu subhanahu wa taala për një kënd tjetër. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa ufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula", dhe kryeni premtimet që i keni ndaj të tjerëve. Se për premtimet do të pyetini. Pra, përveç vetes tonë dhe raportit tonë me krijuesin, edhe përgjegjësitë që i kena ndaj të tjerëve, edhe për këto do të pyetena para Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo mvarësisht prej kuj? Prej emrit të cilin ti e bart. Që dhe me thonë kjo prej emrit të cilin e bart? Që se e në zënës, pyetesh për përgjegjësinë e në zënësit. Që se e besimtar, pyetesh për përgjegjësinë e besimtarit. Që se e hoxh, pyetesh për përgjegjësinë e hoxhës. Që se e xhamat, pyetesh për përgjegjësinë e xhamatit. Që se e profesor, pyetesh për përgjegjësinë e profesorit. Që se e nan, pyetesh për përgjegjësinë e nanës. Në varësisht për emërtimit i cili të takon ty, do të pyetesh për Allah subhanahu wa taala. Edhe do të pyetesh a ke kry këtë përgjegjësi, a se ke kry këtë përgjegjësi, a se ke kry këtë përgjegjësi. Dhe për këtë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Allahu dëshiron që dhe njeri prej juve kur ta bën një punë, ta bën çka? En jo të kina, ta bën në mënyrën më perfekte të cilën mund ta bën. Më smiri ta bën." Dhe kjo, vëzër, në përveç se është edukat profetike, në mësën neve si të bëjmë veprat, në të regon se ka përgjithsi për këte. Dhe për atë ti duesh të bësh mirë. Nuk është puna vetëm të bësh shkele shko punën. Se Allahu të kërkon prej ty që të bësh punën ashtu si duhet. Në mënyrën më të mirë. Dhe do të pyetemi para Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe qka është më interesante, si qka në suratul Araf, ajeti 6,
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. O ju njerës, do t'i pysim të gjitha ta të këtë cilët janë dërguar pejgamberet, dhe do t'i pysim pejgamberet. Do me thonë, edhe ata të këtë cilët kanë ardhur pejgamberet, kanë mu pytë për përgjithsin të cilën e kanë pasë. Dhe ata të cilët kanë qenë pejgamber, do të përgjigjen për çka? Për përgjithsin që të cilën e kanë pasë. Andaj ndë njëherë kur kur na thrasin dikun në për derse, ose kur prezentojmë dikun në derse, apo kur bojmë derse, dikur thot, e, hajde në derse, ama nuk prezentojnë shumë veta, prezentojnë 5 veta, 10 veta, 15 veta, ola nësë elen në ledhina ursile i lehim, ola nësë elen në mursilin. Allah thot, ne do t'i pyesim për përgjithsin ata të cilët i është dërguar, dhe do t'a pyesim ata të cilët janë dërguar për përgjithsit e tyre. Ne, bartim përgjithsin e tonë, përgjithsin tonë që e kena. Përgatitjen e ligjëratave, sinqeritetin, tentimin e gjetjes të vërtetës, e kështu me radhë. Ndërsa ata të cilët vinë apo s'vinë, ato e bartin përgjithsinë e tyre. Nuk është logjike, por nuk është as do me thonë, në atë aspektin e llogarisë, që hoxha ta hupë se vapin, si shkak i kujt? Si shka ki mos kryes e obligimit të selen e ka gjematin. Ose gjematin që se hoxha nuk ju mba derst një anin vend, të mos e kryin përgjithsin e tyre, shkojnë vend tjetër ta kërkojnë diturin. Vëzhe, të jonë përgjithsit të cilët gjdo njeri prej neve, gjdo njeri prej neve i bartë. Edhe, si që ka në hadith në Ablajb në Omere që ka shenuar Bukhariu dhe Muslimi, është hadithis shumë interesant. E keni në dëgju të gjithë. Kullu kum rajin, wa kullu kum mesulun, fire ajeti. Zhënjëri për juve është bari, ose fi rajjeti hi. Zhënjëri për juve është bari, dhe çdo bari do të përgjigjet për atë që e ka në kompetencën e vetë. Për kopen të cilën e ka në kompetencë. Dhe diçka është interesante, se hadithi fillon un imamu raj. Dhe prisi muslimanve është përgjegjës dhe përgjigjet për ato që i ka në përgjegjësi. Dhe vazhdon hadithi, a di me kënë përfundon? Përfundon thët, wal khadimu dhe shërbetori është përgjegjës dhe do të përgjigjet për që i ka në përgjegjësi. Dhe me thonë, fillon me klasën më të nartë shoqëris, që është prisi muslimanve, dhe përfundon me klasën më të ullë që është kush? Robrit shërbetor, që jep të kuptan, si thati Ibn Haxheri, kullukum, ka ardh të gjithë ju, pa përjashtime, prin prijes, e deri në atë fundit, të gjithë do t'jep një përgjithsi për atë të cilën, e kemi në përgjithsi. Në për këtë vezër është e rëndësishme. Në për këtë është e rëndësishme. Mirë, kush nuk bartë përgjithsi? A ka di kush që nuk bartë përgjithsi, thate unë e zbarti. Po, ka thonë pejgamberi sa selma, a ditë që e këshenu, Aliu e ka transmitu e Budavudi, Tirmidhiu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, rufi al kalemani thalathe, është që lapsin nga tre persona, fëmijë vogël dhe risa s'ka hynë moshën madhore, a i cili është i qmendur, më thonë, dhe risa, t'i këthet, për dirisa nuk është këtë mendja, dhe i cilë është në gjumë dirisa të zgjohet. Këto s'kem përgjithsi. Përveç këtyre, andaj njeriu i cili i ikë përgjithsive, apo zbartë përgjithsi, apo është, më thonë, nuk i dim përgjithsi që i ka, ose duhet tjetë në shkallën e atyre të cilët janë në gjumë, pra jetën e ti e kalën në gjumë, ose endë është me mendë fëmish, ose është i qmendur. Tjerë njërës pa përgjithsi nuk ka. Tjerë njërës lëzër pa përgjithsi nuk ka. Gjdo kush bartë përgjithsi. Dhe për këtë ka thonë për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kullukum. Dhe, për shembul, që se shef shëriatin islam, dhe në medit rëndësin e përgjithsis, ka disa obligimet të cilat janë farsë kifajen shëriat. Për shembul, me la gjenazen e muslimanit, mi a falë gjenazen, mi varos muslimanin, mi thirë e zanin, në që se shef dikon duke u mytë të shpëtash, këto janë farz kifaje,
Falë e bajramit i kështu më rath. To janë farz kifaje. Çka do me thonë farz kifaje? Në qofë se dikush e merë përgjithsin, bije më katin nga të tjerët. Po në qofë se kësë merë përgjithsi, të gjithë janë më katarë. Do me thonë, që se vdes një musliman, edhe kërkush se lanë, se afalë gjenazën e se varosë. Kërkush. Mahalla, fshati, qyteti, deri ku mrin lajmi, që se kërkush se merë përgjithsin, gjithë janë gjynaqarë dhe gjithë kanë mu përgjithë para Allahut subhanahu wa taala. Që se një vend nuk thirret e zani, komplet fshati janë gjynaqarë. Komplet qyteti janë gjynaqarë. Pse? Se kërkush se merë përgjithsin. Marja e përgjithsis e bën një qytet të tërë të hiqet përgjithsia. Të hiqet mëkati. Të hiqet përgjigja para Allahut subhanahu wa taala. Kjo është rëndësia e përgjithsisë së Allahut. Dhe në qëse çdo kush nga ne do të abartë të përgjithsinë e vetë, normal se ne si shoqëri do të kishim ndryshe nivelit. Ndash si qytet, ndash si shoqëri, ndash në aspektin fetar, ndash aspektin edukativ, ndash aspektin teknologjik, në çdo aspekt. Ama ne kena problematikë se kërkur se mban përgjithsinë të cilën duhet ta mban. Mirë, cilat lojmë jonë loje të përgjithsive, apo një rekujtip i shkurtër, i lojeve të përgjithsive të cilat, du me thonë, ne si besimtare kena të. Pik së pari, duhet të dini se na kena përgjithsin dhe përgjithsive. Kjo është e para. Da dish se pytesh për Allahun për përgjithsit të cilat jonë përgjithsit tuja. Pastaj ti, mas i ti kryesh përgjithsit, atëherë do t'japesh përgjithsit dhe për përgjithsit të cilat i ke pasë. Do me thonë, cilët janë përgjithsit, do t'i përmendit disa dhe pse ka shumë. Ndaj familjes, në surët Tahrim, ajeti 6, thotë Allahu subhanahu wa taala, ja e ledhina amenu, ku e mfusekum, u ahlikum, nara, o i që kini besuar, ruani vetën tuaj dhe familjen tuaj nga çka? Nga zjarë. Që do me thonë kjo? Kjo më jep mu të kuptoj se unë kom përgjithsi për vetën, më kom përgjithsi dhe për familjen time. Dhe si në hadithi që përmend, më herë se çdo kush për juve është përgjegjës, dhe gruaja është përgjegjës në shtëpinë e burrit, dhe burri është përgjegjës për familjen. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala na ka urdhëru neve si besimtar të ndjejmë përgjegjësi, vëllezër. Të ndjejmë përgjegjësi, kena përgjegjësi ndaj familjes na. Aspektin fetar, aspektin ekonomik. Dikush thotë, e ka qënë fëmi në shkollë, e qënë fëmi në shkollë, dhe e bënd të dalohet prej fëmive tjerë. Dhe arsia qka, po së mundem unë. A mundesh, a së mundesh, kjo është përgjithsi për të cilin ti do të përgjithesh para Allahut subhanahu wa taala. Se urf, do me thonë urfi, kur është, do me thonë tradita, që për shembull gjithë fëmi të marin në shkollë, është në çmim për një fëmi, që mu dalu për tjerë, për shembull. Ose për grunë, gruaja ka nevojë për sende esenciale në shtëpi, thot s'ka. Ka nevojë për sende të cilat e nevojiten, e thot s'ka. Bohet e dalu ma ajo për çka, për gjitha tjerave. Është e vërtet, Allah disave i ka dhënë ma shumë, disave i ka dhënë ma pak. Ama përgjithsin e ka të njëjtë. Edhe unë e që kam ma pak ose ma shumë përgjigjen para Allah, edhe ai cili ka, ai tjeti që ka ma pak dhe ma shumë, edhe ai përgjigjet para Allah subhanahu wa taala. A ke mujtë mi bo? Se unë thash, njeriu shpesh herë, e hodh fajin të çdo kush tjetër përveç vetes e cili çdo herë është viktim. Ama kjo nuk e bon atë, do me thanë, të pafajshëm para Allah subhanahu wa taala. Atje do t'jepen përgjithsit. Këtu, ti mund të kalosh edhe për këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju ka thonë, kur ka gjikuar mes muslimanëve, i ka thonë, dëgjoj, unë ju gjikoj, juve me atë çka dëgjoj. Ama para Allah subhanahu wa taala, që si i ke bo pa drejtësi, do të kesh kujdes. Se një plam tokë, 7 katë dvarët atje në qafë. Allah në arrujtë. Andaj vëzër, ne duhet jena shumë të kujdeshëm. Kur e thojnë a fjallën mundem, kur e thojnë a fjallën s'mundem, kur i thojnë a fjallën s'kam, kur i thujnë, në me thonë, kur i thujnë aty në shpi s'mundem, ose,
edhe në aspektin fetar. Hoç, vajza është e devijume, kjo e devijume, kjo e devijume, aja e devijume, kjo, s'munde, ma s'kam qëka e bëj. S'kam qëka e bëj. Jo, ti pytish për Allah, ta ki pas, a s'ki pas. Sa ki punu me atë, sa e ki spjegu, cila ka qenë rrugë të cilat i ki zgjedh për edukimin e tyre, për sa ki investu kohë për ta, kështu më ratë. A dikush gjithë ditën rrinë në rrugë edhe në kafe, e qka bënë? Thotë, Allah, që e beto fëmijët e mi? Sa ndonë kohë ti për fëmijët tu? Sa për kujdeshes për fëmijët tu? Sa punon për fëmijët tu? Më thonë, vëzër, të gjitha këta janë përgjegjësi për të cilat ne du t'japim përgjegjësi para Allahu subhanahu wa ta'ala dhe për këtë. Si shka në hadithin Amr ibn Asi që ka shenu Imam Ahmedi, thotë, mësoni fëmijët, dhe më thonë që ta falin, apo urdhëroni fëmijët që ta falin namazin duke qenë në moshën sa? Në 7 vjeçare. Pastaj detyroni në moshën 10 vjeçare. Pse ka thonë pejgamberi sa se në kur fëmija në 7 vjeçare, se ka obligim namazin. Por 10 vjeçare se ka obligim namazin, shumë dhe në rastet. Që ta ndjenë, ndjenjën e përgjithsisë që e ka para Allah subhanahu wa ta'ala. Se ka përgjithsi, këtë namazin e ka përgjithsi, që ta ndjenë këtë. Kjo është arsyeja. Se nuk është se e ka farz, a i se ka farz. Vezër, duhet jemi te për të kujdeshëm të qështi. Se na kena ardhë në këtë dunja si bartës të përgjithsive. Dhe para Allah, subhanahu wa ta'ala, do të pyetemi për të njëjtat. E dinë rastin e hadithit Aishës që ka shenë Imam Ahmedi. E ka pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se përmend Aisha e ka pa pejgamberin se përmend shumë Aishën. Atë Khadijën, më bënë Allah. Dhe Aisha ka xhelozu. Ka thonë ja Rasulullah, pse aq shumë i jep zor për Khadijën? E përmend Khadijën, Khadija, Khadija, Khadija. Allahu ta ka zaventsuar më të mirë se Khadijën. Do të thonë mua më ke martu, jëmë konë ma e re, jëmë konë virgjëresh, ndoshtë edhe për pami e ka përmin, e ka thonë, me thonë, jëmë ma, Allah të ka zëvencu me dishka matë mirë. Që ka i thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aishës vëzër? Ka thonë, jo, Allah isma ka zëvencu. Pse? Po tash natë syrin tonë, me thonë, kjo ka qenë e re, ajo ka qenë ma e madhe se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo s'ka qenë e martu ma asë njëherë, ajo ka qenë ndame, e ka marë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E kjo ka qenë vajza e Bubekrit, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Pse i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jo s'ma ka zëvendësu. A e dini? Se Khadija ka bartë përgjithësi. Ka thonë një Aishe, thotë Khadija më ka besu mu, kur, qka? Kur njerëzit kanë bëhë kufër. Ajo ka marë përgjithsin dhe ka besu. Dhe im ka besu, dhe me thonë, më ka logarit se jom në të vërtetën, kur më kanë përgjënjështru njerëzit. Thot dhe ajo më kanë ndihmu, kur më kanë këthy shpinën njerëzit. Për këtë e ka vlesu pejgamberi sasem, se ka bartë përgjithsi, ka bartë përgjithsi, ta pranon islamin, kur të gjithë kanë kundërshtu dhe ka qenë para që ka pranon islamin. Dhe i ka thonë, i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ty Allah asnjëherë, do të thonë nuk të lën keq kështu me radhë, dhe i ka thonë ti e të vërtetën e ka nxit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ka bërë përgjithësi vëllazë. Ka bërë përgjithësi, thotë më kanë ndihmu. Kur është dashur mi ndihmu ekonomikisht, Khadija ka intervenu. Andaj, nuk mjafton ti me qenë bukurosh, nuk mjafton ti me qenë pi familjes të mirë, mjafton me qenë ti i ris, që se zbartë përgjithsi. Njerëzit vlerësohen me përgjithsi të cilat i bartin në supët e tyre. Dhe për atë mas shumë ti që ka bartë përgjithsi, ka qenë kush? Ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj vlerësu mas te për mi. Ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përgjegjës për shpalljen, ka qenë prind,
ka qenë bur, dhe me thonë ka pas 11 gra, ka qenë pejgamberi s.a.s. mufti, ka qenë pejgamberi s.a.s. gjykatës, ka qenë pejgamberi s.a.s. imam, ka qenë pejgamberi s.a.s. dhe me thonë për luft, ka qenë pejgamberi s.a.s. për probleme, ka qenë gjithë të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe i thot në fund pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, thot dhe ajo më ka dhonë fëmi, ka bërë përgjithsinë e dhanjes fëmive, kur të tjera se kanë pas këtë. Të gjitha vëzë këto janë përgjithsi. Të gjitha këto janë përgjithsi dhe me këtë vlerësohet njëriu. Mirë, përgjithsi tjetër të cilë, du me thonë, sot vërejet që nuk është si duhet, më thonë që vërejet që nuk është si duhet, është përgjithsia e mësimdhënësve dhe nxënësve. Nxënësit si nxënësit nuk e bartin përgjithsinë e tyre. Nuk e bartin përgjithsinë e tyre. Dhe mësuesit nuk e bartin përgjithsinë e tyre. Qose ka mundësi më pengon. Dhe mësuesit nuk e bartin përgjithsinë e tyre. Mësuesi nuk ja jep hakun lëndën. Ka hyrë me të njofshëm, ka hyrë pa të njofshëm, nuk ja jep përgjithsinë që ka lëndës. Dhe fëmijët njëjtë. Dhe fëmijët njëjtë. Shkon në shkollë, nuk e ka përgjithsinë të cilën e ka në shkollë fillore, nuk e ka, edhe nuk edukohet ato vëzë. Më thonë, kur flasë për këtë çështje, shumë për prindërve fatkeqësisht, fëmijët e tyre i bajnë çka? I bajnë parazita. I bajnë parazita. Nuk i lajnë të bartin përgjithsi. Nuk i lajnë, nuk, se lenaj, nuk e lenë, ai ta ketë mendimin e vetë, nuk e lenë ai ta ketë, s'to mendimin e gabuar, nuk e lenë njërin qetë, lenë fëmija e vogël, kur ecë me ta për dorën, nuk ka vetur, ta lëshën dorën, lëshoja dorën, sa i ta lëshën dorën, se ndjen përgjithësi, thotë unë eci vetë, unë mundem vetë. Tek na në shtëpi është, lenë nëse po vrahet, mos e lenë se ra, mos e lenë se po rrëshet, mos e lenë por se ftoft, lenë edhe fëmijën, lenë. Lene, i kanë bo njërës parazita, nuk janë gjendje për kur gjo. Pse? Hatri, gjunahi. Hatri, gjunahi na mytin eve. Ma para, fmit, pit vogëli i kanë zerë me punu. Pse i kanë zerë me punu? Mi mësu me bajt përgjithsi, jo se ka pas nevoj për pare, baba. Për me bajt përgjithsi. Dhe pasi aje nuk bartën përgjithsi, fmija s'bartën, i ka pas sot 20 vjetë, 25 vjetë, 30 vjetë, si shkon me indje mu martu vlati. E vë thotë, si mi majtë unë e grunë, ala pare baba je pa ti. Së shmësu me bajtë përgjithsi. Gruja, vajza, martuët, së shmësu me bajtë përgjithsi, bukë zdi me bo. A jo ma mu e me eduku fëmije, me lindë fëmije, me rritë fëmi. Pse? Problemi fëmive. Problemi edukatorve. Më thonë, ndash si prindër shpi, për ndash si mësuës në përshkollë. Do të vëzër, gjdo kujt i jepet përgjithsia, ta bartë përgjithsin e vetë që e ka. Të dukohëm i mbartjet përgjithsis. Lexoni për njerëzit të sukseshëm në përbot, gjatë historisë, ja vetëm sot. Jonë të gjithë njerëz të cilët kanë bartër përgjithsi. Dhe lexoni për njerëzit e dështum, jonë të gjithë ato të cilët i kanë ikë përgjithsive. Kaprit saj, do t'i vjen, do me thonë ajo, aj bingoja do t'i vjen ati, dhe do t'ja transferon gjendjen nga gjendja mjerushme në shka. Nuk në transferohet gjendja pa levizje, pa mund. Kërkush nuk kam rrit, në me thonë, kërkush nuk ka rrit, pa mund. Dhe si shkanë thonë, pas gjdo suksesit të shpejt dhe pa mund, ekziston në shka e dyshimt. Ose është ka shku huq mundi i dikuj, ose është kështë përdor mundi i dikuj, ose dishka ka. Allah ka bo sëneti Allahot në tokë, me mund të arrihet. Pejgamberi s.a.s. dheri se ka arrit shkollën e pejgamberis, a me ndoni se ka kalu në për etapa, as pa po s'ka kalu. Ka kalu në për etapa. Tre herë vetëm është pastru pejgamberi s.a.s. nga Melekët. është qa gjokësi. Për pastrim, kjo gjithë përgatit e ka qenë. E du me thonë sa ka kalu dhe sa ka kalu dhe sa ka kalu pejgamberi s.a.s. Dhe pas asaj, diri sa ka kry shpalljen, sa ka
përgjegjësi dhe sa se ndi ka bajt pejgamberi sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë përgjegjësia e gazetarëve, që sot, do të thonë është tepër e madhe vëllazër. Sot, do të thonë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë poezia, për shembull e ka caktuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Hasan ibn Thabit, Abdullah ibn Rawaz, Kab ibn Zubair, do të thonë ja ka caktuar gjithë dhe ja ka caktuar ato, do të thonë përgjegjësi të cilët i kanë pas në ndihmim të islamit. Sot e kanë edhe gazetarët, sot e kanë edhe punonjësit, sot e kanë edhe mediat, sot e kanë të gjithë e kanë përgjegjësinë e tyre në shërbim të shoqërisë dhe në shërbim të islamit. A mendoni se gazetarët të cilët qesin lajme, të cilët ndikojnë në prishjen e imazhit të individëve, në prishjen e moralit të shoqërisë, në devijimin e së vërtetës, e tjerë, e tjerë. Mendoni se kanë kaluar përgjegjësinë e tyre ata. A mendoni se s'kanë përgjegjësi para Allahut. Vullai, përgjegjësi të madhe para Allahut. Dhe duhet jemi të kujdesshëm. Dhe çdo kush i cili bart një fjalë, bart me veti përgjegjësi. Dhe të gjitha llojet e tjera të përgjegjësive, vëllazër, të gjitha përgjegjësitë tjera të cilët e kena dhe pejgamberi sa osem ka në hadithin e muslimit ka thonë, o Zot, a i cili merë një përgjegjësi nga umeti im dhe ja vështirëson njerëzve të umetit, o Zot, vështirësoj ati. Dhe a i cili merë dhe ja lehtëson umetit, o Zot, lehtësoj ati. Andaj, ta dim, gjithë kush prej neve ka përgjegjësi. Dhe është përgjegjësia fetare. Dhe kjo është tepër në rëndësi, vëzër. Dhe më thonë, duke fillu nga përgjegjësia e hoxhallarëve, ashtu edhe përgjegjësia e besimtarëve. Besimtarët, më herët, më thonë vëzën që se shifni, që se shifni më herët, besimtarët kanë bartur përgjegjësi çdo njëni, këtë e përmenda në fillim. Do t'ja kallëzë një shembull. Pejgamberi s.a.s. kur ka qenë si hoxha, ndërsa e Bubekri, të tjerët kanë qenë si kush, si gjemati. Shembull. Në rasin kur është leju pejgamberi sa selam me bo hijret, e ka marrë përgjegjësinë e bërjes hijretit. Dhe kanë shkuar në shpellën Hira. A ka pas dikush i cili ka bartë përgjegjësi atë? Ka pas. Ka qenë në Bubekri, i cili e ka shoqëruar me pejgamberin sa selam. Dhe kjo bartje përgjegjësie, çka ka bë? Ja ka rrezikuar jetën e Bubekrit. Se ta kishin zonë, kishin vrarë. Po kjo, dikush tjetër çka ka fliju? Ka qenë Aliu, i cili ka shku shtri në shtratin e pejgamberit sa osem të cilin ka ndasht të vrasin. Dhe kanë pas mundësi që të vrasin Aliu. Më ka marë përgjithsi. Ka thonë pejgamberit sa osem, ti duhet qëndra shtu. Ka thonë një Rasulullah, unë qëndra. Aliu ka qenë i vogël. A më ka barë përgjithsi. Dhe ka shku e Bubekri me pejgamberit sa osem shpel. Ka përfundu me kash, ja. E Bubekri ka aktivizu komplet familjen e ti me përgjithsi, vëllazë. Grusë se ti ka thonë t'ja përgatit ushqimin. Vajzë se ti ka thonë t'ja sjell ushqimin. Abdurrahmanit gjallit të ti ka thonë me dalë ditën me marë lajmet, me ardhë në brami, me aqu lajmet. Dhe shërbetorin e ti të cilën ka pas, e a ka aktivizu që qka? Me një përgjithsi. Që çdo herë kur do të vinë për të napru ushqimet, ose për të napru lajmet, ti të kalësh me dele dhe ti humbësh gjurëm të atyne të cilët kanë esë në përshkretirë. Këto a kanë qenë rrezik? Gjithë kanë qenë rrezik. A më kanë kuptu se islami kërkon bartje të përgjegjësisë. Ne sot besimtarët së mundet me bartë përgjegjësi më qurë namaz sabat, sot besimtarët së bartë përgjegjësi më atë në ligjerat, sot besimtarët së bartë përgjegjësi më sjellë mirë me të tjerët, sot besimtarët së bartë përgjegjësi mos me bo gibet, sot besimtarët së bartë përgjegjësi me marë një punë për me bo, dhe me thonë, e a kom ben vendu në dikun të shërbej këti ometi? A kom ben dikun të shërbej këti ometi? Shok të pejgamberit ka pas, njënin e ka bo muezin, tjetin e ka qua ambasador, këtë tjetin e ka qua ambasador Medine, atë tjetin një men, atë këtu, këtë tjetin e ka marë për ndërtimin për ndërtimin e gjamis, e ka përzijat loqen që në këshumë rrath, këtë tjetri, Khalid ibn Velidi e ka bo përgjegjës për luftën, gjdo kush ka pas përgjegjësi. Sot, donë një aktivitet davetit,
donë një punë të hajrit, nuk gjenë njërët se cilën bartin përgjithsi i thot, e, lema më dhe unë e bëj këtë punë. Këtë jetë i thot, lema, unë e bëj këtë punë. Zgjenë. Edhe me dasht jo për përgjithsi, nuk gjenë njërët se cilët bartin përgjithsi. Fatkeqësisht. Ndërsa ma para, vëzër, kanë garu. Kanë garu cili do ta merë shpërblimin për bartjen e përgjithsive për punë të hajrit. Allah subhanahu wa ta'ala të regon se arsyja e malkimit të bëni Israelve ka qenë kush? Lujnë e levinë e kefro min bëni Israel anë lisani Dawud e o Isa ibn Marjem thot janë malku bëni Israelet me gjuhën e Davudit alaihi salam dhe Isës birit e Marjemes dhe alike bima aso vë kanu ja të dunë sepse ato kanë kalu kufit dhe kanë bo mëkate dhe me thonë se kanë bajt përgjithsinë e largimit nga harami dhe ruajtjes e kufive. Thot, kanu, lajet e na hauna munkerin, falu, thot ato nuk ndalonin nga e keqa e cila bëhet, se kanë muartur përgjithsin e veprime të punëve të mira. Thot, ah, sa kesh kanë vepruar, thot Allah subhanahu wa ta'ala. Mirë, do të përmendim me disa shembuj dhe përfundojmë për sonte, se ka dhe një pjesë tjetër. Sot vëllezër, si që thash, edhe të besimtarët vrejhet në plokështi, fatkeqësisht. Në aspektin fetar, të shem të folë vetëm në aspektin fetar. Vrejhet plokështi. Dhe në qofë se dikush, dhe me thonë, flasim, ndash mësim të Koranit, ndash lezim të Koranit, ndash prezencë në derse, ndash, në qofë se është dikush tepër i ngarkuar me disa sende tjera, dhe ka kohën e kufizume nuk përputhet me kohën organizimeve në regull, adin arsetohet. Po, kore kupton se në shumicën e rasteve, arsyeja e mos prezentimit në për aktivitete të hajrit, ku mblidhen melekët, ku rrethen melekët, ku Allahu i përmend, ku ju falem mëkatet, është vetëm mos bartja përgjithsis që ta urdhron veten shkon në ato vende, dhe hupën kohën rrugve e kupton për realitetin e gjendes tonë, vëzër. Dhe e kupton, edhe pse ne tentojmë, abe populli jonë zbohet, abe vendi këtu sështë, apo me shkun me dine, une po me konë qabe, a i cili zbohet këtu zbohet asë në qabe. A i cili se ka gajle namazin këtu, se ka gajle asë në qabe. Me kje njerës që i cili, kur se ka pa qabën në sy? Aja mërmendja. Se ka pa qabën. Vëzër, duhet të ndjenë përgjithsinë që a kena nda Allah subhanahu wa ta'ala. Se vëllahi, arsyetimet e cilat i bëjna nuk vlenë. Dhe nuk do të arsyetohemi. A do të pyetemi për Allah subhanahu wa ta'ala. Se për këtë jena këtu. Për këtë kena ardhë. Edhe kërkush nuk do të përgjigjet për neve. Do të jena na ato që do të përgjigjena. Dhe në mesin e 10 vetave që qëndrojnë kafe, në kohë të ligjeratës, në kohë të Koranit, në kohë të pëdikujt, të falje sunetit. Bohu tia i cili qohet dhe thuje unë e këmë përgjithsi para Allah subhanahu wa ta'ala. Du të shkoj të dëgjoj fjallën Allah, ma mi se të dëgjoj fjallët tuaja. Ose fjallët e kafes, ase. A shumë veta bin këta. Dhe shumë veta do të përgjigjen para Allah, për mos mbajtjen e përgjithsis para Allah. Dhe me thonë, mos bajtë një përgjësis të cilën në kanë të ngarkuar kër do të darin për Allah, subhanahu wa ta'ala. Normal, bajtë një përgjësis kërkon flijim, kërkon prishet gjumit, kërkon prishet planave, kërkon luftim, kërkon haxhim. Por, thot, hadithi i Ablajbni Mesudi që ka shumë muslimi, thot, në kohën ton, thot, vind të njeriu, s'mund të me ecë, e bajshin për krahët dy vetë, edhe shtinin saf, që më mbështet pak e kykmena, për me mujt me falë namazin me gjemat. Sot namaz sabah du është me shku besimtartë, mi qu me topa, se alarmi si qanë, kalash du është me shku me kriske, në me thonë, te dera e dhomës fjetës, për mi qu pijumit. Alarmi si qanë, generatat e para s'kam pas alarmë. As s'kam pas sahata me zile, kush i ka qu ato vëzër? A din kush i ka qua ata? Ajo që na qanë neve për gjumit kër kena uftim me aeroplan.
që mes nëzit gjumi gjithë natën, se e kom brengë ku ne mos me mikë aeroplani, ose më delë gjumi 4 orë para. Kështu kanë qenë ata. Brengë atyre, ka qenë, kur ka ra me fletë, ka qenë, qohem natën, edhe qohem të fali sabon. Brengë a jonë qka ashtë? Mos të mbojnë gjumë që të flerë atë. Se kena gajle, e bojnë a një alarm atin sabon, që se më delë gjumi mirë, që se më delë, hajrë, se më ka dalë gjumi. Allah e përgjithësit nuk kalon kështu. Së më ka dalë gjumi. Që se smerën se bepet për muqunë sabah si duhet, nuk bie përgjithësia, si shka thonë Shekhbin Bazi dhe të tjertë. Duhet se bepet më marë si duhet. Po marë si shembu. Ose për ligjerata, ose për aktivitetit hajrit, ose për ndihmë do një projekt hajrit, ose kështu më ratë. Tërgojnë Aisha vëzër, për ta kuptu si kanë qenë gjeneratat e pare për gratë e nësarve, ato kanë thonë, gratë kanë thonë, sa gratë mira janë gratë e kurejshve, ka thonë, gratë mira janë shumë, dhe së këmë po gratë matë mira se sa gratë e nësarve. Thot, kur ka zbrit ajeti i obligueshmëri simbolesës, thot, kanë ndalë burat dhe ja kanë transmitu ajetet në shpi. Thot, njën e ka ledzu nanës, njën i vajzës, tjetëri motrës, tjetëri të halës, tjetëri të afërme, se këshu me radhë. Thot, gjdo njera që e dëgjën të ajetin, e shkyn të robat, mërë të pi robave, edhe në huth të mbulesin bikokën e tyre. Thot, sa gratë mira kanë qenë gratë e nësarve. Nuk është nërë me vetë, ola vendi, pa, jo, be, a është për një me kështu ajeti? Ja. Ose kur ka ardhë për alkoholin. Arabet kanë pi alkohol me bure kanë pi, nuk kanë pi me asish gotat vogla. Buret i kanë pas në shtëpi. E dini, kur ka ardhë ajeti për ndalimin alkoholit, e kanë derdhë, edhe qka? O shbo lumë në përmedinë, vëzë. Vi, ku ka kalu alkoholi. Deri sa në fund të ajetit, ku thot, hel en të mund të hun, ajeti kur ka ardhë, ka thonë, a do të ndaloni? Omeri, rrëdhe dhe unë, ka kësy me njerë, ka thonë, në të hejna. Ka thonë, ndalua me njëherë. Edhe pse ndoshta ka qenë presendeve më ndashëm të kata. Ka thonë Allah, për zbohet më abet, në të hejna, ka thonë, ndërprejtëm me njëherë. Kështu vëzër ka qenë gjeneratët e para, kështu kanë punu ata, kështu janë përgjith përgjithsive të cilat i ka pasë. Lusonë së panu talat në bën neve, dhe vedishëm, ndaj përgjithsive që i bartim. Në këtë dunja, kena ardhë me përgjithsi. Dhe du të pyetemi për përgjithsit. Qëse e kena dhonë hakun, do të kalim për Allah s.a. Në qëse e kena në përkëmp, qëse e kena arsy e tu vetën, qëse e kena lonë më shpijinë, atëherë, vëllaj, dhe ta kena problem. Subhanë këllon, bihamdik, shëdën la, inna, hina, antës, takfirë, këtu, vëlejku, salu ala, Muhammedi, ala, ala.